për momente në klinikë kemi 12 pacientë prekur me COVID-19. Gjendja shëndetësore non prej tyre është shumë e mirë, janë në gjendje stabile. Dy kemi me oksigenoterapi, ndërkohë që në repartin intensiv vazhdojmë ta kemi ende në gjendje shumë të rëndë, një të moshuar 77 vjeçar i cili krahas mbikëqyrjes nga ana infektologut, në bashkëpunim edhe me anesteziologun është duke monitoruar 24 orë për kujdesi intensive dhe gjendjen e tij e vlerësojmë si gjendje jashtëzakonisht kritike. Ende kemi disa vatra në vend banime të ndryshme të Kosovës, ende kemi një numër të madh të personave të kontaktit që janë duke monitoruar nga ana ekipeve në teren dhe për kundër faktit që do të marrim frymë më lirshëm, nuk ka vend për relaksim të përgjithshëm. Ne ende duhet të jemi të vëmendshëm, duhet ta përcjellim me sigurisë situatën epidemiologjike në nivel të vendit, eventualisht raste të reja nëse paraqiten. Kështu që unë do të këshilloja qytetarët që edhe me tutje të jenë të vëmendshëm dhe sa herë që dalin nga shtëpitë e tyre, të vazhdojnë të mbulojnë gojën dhe hundën.